sjellin të vërtetën e komunizmit. Cila është ajo e vërtet që ju do doni që brezat e rinë sot ishin të informuar dhe të vedishëm bi atë çfarë ka ndodhur? Në fakt nëse hedhim një sy tekstet e shkollore në cilat studiojnë, po themi 9 vjeçarja dhe shkolla mesme, pas qërimi konkret, real, ja saj që ka nëllë për rrëth 45 vite në Shqipëri, është njërë zakonisht shumë i vogël. Gjaja e parë që duhet të breznit e reja të din është kjo, të gjithmonë kur një sistem politik ndërtohet me një ideologi totalitare, monopartijake, ateiste, diktatoriale, pasojat janë të jashtëzakonshme dhe të papërshtueshme. Gjaja e dytë është kjo, se një sistem i cili në vetvete në mizon, për mos më thënë, nalon rrëpsisht liritë individuale, liritë kryesore, ekzistenciale të njeriu, ai vetëm nuk bën asgjë dhe vetëm ndërton burgje dhe ndërton krime mbi territorin e vendit që jeton. Nga ana tjetër, duhet që të kujtohet në mënyrë të jashtëzakonshme edhe rezistenca atyre njerëzve të lirë, në mënyrë që rinia, po themi në këtë koncept, ose masak, brezat e rinë të orientohen drejt idealeve të mëdha, që liria është diçka e shenjtë, të drejtat themelore janë ato për cilat njeriu duhet të luftojë deri në fundin e ekzistencës njerëzore. Absolutisht, do Mark, më leo një ndërhyrje. Absolutisht janë virtytet lavdrueshme ato që po thoni dhe është, le të themi, një aromë e mirë pas vitesh të tëra ere jo të këndshme në hapsirën politike, por dhe në hapsirën publike, se nuk do t'ju fusë të lëmi politik, por në fakt ka qenë një vojtje politike, kisha katolike vetë i ka dhënë këti vëndi martir të pafundëm të sajtë, ndaj sigurisht nuk mund të mohojt edhe kontributi i sajtë. Qëfar ndikoj që të menit këtë mas, të ndërmenit këtë veprim dhe të shonit atë letër sot, a keni parë, keni dyshuar që po ndodh një relativizim i krimeve të komunizmit dhe një riglorifikim i eksponentëve të diktaturës? Jo, ajo që kemi pa dhe që kemi analizu vazhdimisht në rrjetën sociale të kohës, ka qenë kjo se vazhdimisht, si që tha që të përparë, në për momentet saktume, në për eventet saktume, në për pjesë të nëryshme të serave, po themi, kulturore, kemi në mënyrë shpeshar një rimadhje të njës, do të quaj andoshta një neo-komunizmit, e cili ka tendend gjithmonë që të duke trajtuan shumë pjesore të sistemet komunist, të qojnë në përfundimin e glorifikimit të ati sistemet që nuk ishte asgjë tjetër, vetëm vdekje prurës, vetëm vllavras dhe vetëm shkatrur. Mjafton që t'ju kujtoj për shembull faktin që është e papranueshme që pas 45 vjetëve diktaturë, kur numri i madh i pahuajshmeve, numri i pafund i intelektualëve, numri i pafund i njerëzve pa dallim, janë internuar, janë masakruar, janë përshkatur dhe me 29 nënor të shkimi shfaqe të portretit të diktatorit, qoftë edhe nga nostalgjikët. Një aftën që kujtoj, në Gjermani edhe në Itali, shfaqe të tjitha, ku ka gati pëthu se një sheku, ku ka kalu fashizmi dhe nazizmi, janë rëpsisht të denume me ligjë dhe absolutisht qoftë edhe për batut nuk gudzën për nëmen. Për shamë gjatë vitin ku Shqipria ka pas, po themi, një bëndje turistike me letësin më të malë, ki gjithë suvenir me ftyrën e diktatorit. Me ftyrën e ati që ka qenë përsekutu si maj malë e Shqipëris, që e ka shëndru Shqipërinë në një modelin ma famë keqë të një burgu në qilë të hapën në vendin ma të izolum të globit. Mjafton të kujtojmë rastit që për shamull një pjesë e mira aty në filmave, me gjithë respektin e pa fund për aktore që kanë luqë, që sigurisht kanë qenë të të rumë, po janë të pashoqërum me asë një dojtë titre që breznit e reja që i shikojmë, të din që ato janë një pjesë e një ideologjie, e një propagande, ndoshtë edhe në kufitet shëmtuarës politike. Mjafton të mendojmë, për shamull, vazhdimisht faktin që në për ambjentet nërshme, apo në për eventet nërshme, kemi arrit dhe ato sa kemi pasë dhe dekurime të ishë gjelatme që kanë prënjek në këtë rast klerik, intelektual e personat e shumë. Ka besoj për një shëqëri demokratike ashtë e papranushme. Qëdhimi kisë është pikrishë kjo që tjetë ajo nërgjegja komë, tjetë nërgjegja vendit duke u bazu të ke vërteta e duke u bazu të kliria.
edhe në fakt në dokumentin e caktum, ne kemi shpreh pikërisht këtë gjatë që është e papranueshme që personat e cilë në një farë mënyrë kanë qenë të përfshim në vetën e parë, apo në mënyrë ndoshta pak sa indirekte, të arrihet dhe në nivelin e dekurimit të tyre. Dhe besoj jo kujtoni shumë një për shkak, për fjallin. Në fakt, do